Mërkuri ka hyrë në shenjën e Akrepit, duke sjellë një energji të fortë pozitive për ata që janë të lidhur në këtë shenjë. Akrepi i njohur për natyrën e tij reflektuese dhe të menduar, priret të analizojë situatat me kujdes përpara se të marrë vendime. Kjo periudhë është e shkëlqyer për të angazhuar në projekte krijuese, pasi Mërkuri pozicionohet në shtëpinë e pestë e Akrepit, e cila lidhet me fëmijët, miqtë, argëtimin dhe dashurinë. Gjatë kësaj kohë është një moment ideal për të eksploruar fëmijën tuaj të brendshëm dhe për të angazhuar veten në aktivitete që sjellin gëzim dhe krijimtari në jetën tuaj. Nëse keni menduar të shkruani, të bëni art ose të ndihmoni të tjerët në projekte kreative, tani është koha perfekte për të vepruar. Akrepi do t'ju ndihmojë të angazhoheni në mënyrën më të thellë duke i inkurajuar të shprehni ndjenjat dhe idetë tuaja. Për ata që janë në marrëdhënie, kjo periudhë sjell mundësi të shkëlqyera për të filluar lidhjet ekzistuese ose për të eksploruar takime të reja. Akrepi është i njohur për besnikërinë dhe thellësinë emocionale, prandaj është koha e duhur për t'u angazhuar në biseda kuptimplote dhe për të ndarë ndjenjat me partnerët. Ndërkohë, Peshqit, një tjetër shenjë uji, do të përjetojë një komunikim të lehtë dhe të thellë me Akrepin. Mërkuri vendoset në shtëpinë e 9 të peshqve, e cila rregullon udhëtimin, edukimin dhe botëkuptimin. Ky pozicion sjell mundësi për të planifikuar ose realizuar udhëtime, si dhe për të zgjeruar horizontet e njohuritë të vetuaja. Nëse ke menduar të studioni diçka të re, ose të shkruani për përvojat tuaja, tani është momenti i përshtatshëm. Përveç kësaj, është e rëndësishme të jeni të vetëdijshëm për shëndetin tuaj, Mërkuri nxit reflektimin dhe ndryshimin. Kështu që ndiheni të inkurajuar të bëni ndryshime pozitive në stilin e jetës tuaj. Merrni kohë për të angazhuar në aktivitete fizike për të ushqyer trupin dhe mendjen tuaj në mënyrë të shëndetshme. Periudha e Mërkurit në Akrep është një mundësi e shkëlqyer për të eksploruar, për të mësuar dhe për të krijuar lidhje të reja, si me të tjerët ashtu edhe me vetveten. Shfrytëzojeni këtë energji për të arritur rezultate të mira në jetën tuaj personale dhe profesionale.